Do të gjoni tash, çka ndodh për Isa alayhis kemi treguar mrekullitë e tina. Nuzul Isa min as-sama, zbritja Isës prej qiellit. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم asa kanë mbyll e asa kanë kryzuar por aty nuk ka gjasu, ju ka përgjallë. Kemi folë edhe për këtë. Ne jemi për ndërtuar tash zbritja. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka më treguar neve tash me hadithin e tina të saktë çka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. An Sa'id thot ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم سبحان الله دجاني vëllazë ka marrë koha për pejgamberin sa pasha ai që shpirti jam është dorën e tij kjo është betimi i pejgamberit që ka bën ndaj pejgamberit walladhi nafsi bi yadi pasha atë që shpirti tem e kon doraj urdhën më me kjo është garancioni i armiqve 500 luma më trok pa do zoti më dorë fiti s'ka më dorë allo kry njeriu jeton gjithçysh jeton pa dorë e ku po njeri pa dy gjuhë që të premi shtëri çdo po premi çdo e kom premi çdo me hau kërë dhe kënë qitë u falke ditë gjumaj kur e kom po nuk e di që kom po gjumaj nuk e di tash kështë e kanë gullë në dromë kom po me sytë e mi tu falë na me dure me kom nuk falë a i prej me dure në krak që tu s'ke shkit tumë pa që ta ma kja me të me po njërin pa që ta edhe pa kom jo prej më kom këtu në shuk kom bi shuk a fërkëthisës kërthisës tu Mu duk se ka sharu në dram. Subhanallah i adhim. Jo mi e kom falë namazën e gjumaz, nuk e di që që kom falë. Të i pas men, edhe i këshku, kam falë falë me ka jetë. Nuk e di mos e pas për jetën te. Tu falë, zohë gjeluare. E ki pas të akien, një të udë barë se bora. Kom falë. Musliman? Tu falë. Në Arabin rrjam. Thot pejgamberi pasha atë që shpirti apo dorën e tij le ju shekën folje ju shika është njëri kur bëhet i lidhet qefi i vjen qefi kur i bëhet tepër folje e përforcuar me lamu ta'rif me lam ta'kid wa nun ta'kid kur folja vjen e përforcua me lam, le, dhe nunën fund të kid, do të thot, nuk po asë një dushim, ne që s'po dushim, por dhe njerëzit kanë me lyp ata dhe të qofse në këtë ka besu. Ju shika, do të kini qef, me në disë kini me prit, me që tjera. Kam orë koha, qasë i gjendje, që se cili prej juve kini kam u bo baja çdo sen, dhe me disë kini me prit që me zbrit Isa në tonë, i biri Marijës. Ka një njësi e më thonë, kur me njëra e ditë mo me zbrit a Isë? Qarë të belohë, të sa normal. Sa kur shumë njerëz i bo djeta baja të që i bes ma mërë të shpirë. I bo baja tjeta. I të ngohë tjeta. E tash Allah Gjellu Ala, qatë fesok që ka më bon të pejtë të gjallit, thot pejgamberi sallam që kam i morë mollim njerëzit të fundë të kur mollë eni unzile fikum ibnu Marijame hekeme, adlem me u gjyku drejt qas pa drejtësi që kam më bo qas pa drejtësi që kam më bo që njerëzit kam janisë ja ka njësë më kullë në përmesja kemi një qas pa drejtësi që të kun sa që kam janisë me kur vjet aja dit me në zbrit Isa me një herë qohë me sytë e në drejtësi veç një herë shumë drejtësi, kur? Krej ka me thirë drejtësi, s'ka drejtësi rrë. Drejtësia ka me pa drejtësi. Momentin kur të përmanim drejtësi, ka me kuptuat e tjerë se hajmë nuk është drejtësi. është e kondër ta. Që hajmë të po vetë, vetëm të po. Se cila partia, po se cili grup, po se cila të me dhe drejtësia, drejtësia, kur kun sot drejtësia, heqën të, heq. Adju. Fejek sirus salim, e ka mordaj, e ka me këthy hokmin e drejtësis, Isa alayhi salam. Fa yaksiru salib, dyta punë,
pasi këtë drejtësi që ka me bo Isa a.s. Do të fthen kryqin فيكسر الصليب ويقتل الخنزير dhe do t'i byt, do t'i qëtë fare derrat. Do t'i qëtë fare derrat. Këtu ka thonë ulema, qysh do t'jetë una e farosja e derrave. A nuk keni të një gripi derrave? A? A është e logikshme që Isa a.s. të cilit derë në shkum janë zonë frimën? Jo. Po vetë urdhëri tina, qaq që drejtë që ka me qenë. Byt një krejt kanë me myjë sikur pula që i me që përzgjohet që në dhejtë, gripi ju derë pula, vare që përthojnë atë. Edhe në ja, futa dio, nesa që një grip tjetër e një, a dë zhë, ku e ditë, që do të me myjë të timon krejt. Ha? Ka më do të një formull, që kjo formull, pejgamberi sa më është të shku vjetë trashë, e me formula. Nashta që kjo, hënë e nea, që më quhet. Nashta që e formullë, ku tim na? Që që varë në shku këtë mikë? Që i kuna gripi? I terë, në po? Që që ku diore? Po diore. Do më thonë këto islami, pejgamberi sa me përshkru në qarë. Do të përshkru në qarë. Ka me zbrit, ka me pru drejtësi, ka me thy kryqin, ka me... Kur vje punët e kryqit, thyrja kryqit, është punë e thyrja kryqit, ka më thyje, si ka më thyrje, a mu ka me thy kryqit që janë ata me zveti, të të përqanë me zveti, ka me rëqit qeshë rëmën, Allahu alem, po këtu e kanë thonë ulema me dime dëshë. Disa kanë thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me teksir o salibe ka pas qëllimin që kryqi që i ndonë në ndarje, ka me ndonë grupe freksione të shumëta mos kanë i besu Vatikanin kuptimin e fjallë. Mos kanë i besu e atë burimeve të tyne. Kanë me shput lidhe të të dhe ka me bo belonë madhe dhe pasuria tyre ka me kundër tyre. Se çdo shtet që i jepë Vatikan, e a i jepë urdhër nuk e ngojnë dhe ka me pasuria tyne, i ka me gju për mi krye tyne, dhe ka me jepë tële, el khanzir, o jedaj gjizje. Ka me vendos përse të cilin qafir, tatim. Përse të cilin qafir. Jo me dhume që të kush është qafir, ka me pagu tatim. Qasi tatimi, që ka me jëvorë, ma jehune, a nuk kini ti porë që përquën të orkat fiskale. Fiskale, u mëtën. Shka të blejshti, nëzët të 1% e shkën, dikuj tjetër. A shtetit të gjepit dikuj, a ku di. Kryesore, dalë të shka. El gjezje është që kjo që jepët për gjithë sen. S'ka me posë sen që s'ka me ullon gjezje. Ju shuha l'Islam, për hapët Islam, do të përbyset kufë, dhe do tjetë tini vetëm Islam. ويفيض الماء kam i marë ujt me të marë. Kam i marë ujt, kam ushtu ujt, s'din që kam i bon. Kam më konë të lashe për ujt, sa që njëzimi kam e mendue se deti u shtranu. A nuk jeni ti pa, ja ju. Hatta la yaqbaluhu ahadun hatta yakuna sajdatan wahida khayran min ad-dunya wa ma fiha. Dhe asë njën s'ka me pranu këtë gjendje. Asë njën s'ka me pranu këtë gjendje deri sa të bëhen një sejtë të vetëme që aja sejtë ka me pos lejën më të madhe se të njëjë dhe që konta. Qa? Ka mu bindë vetë që kur gjës të këtë këtë dënjo. Kur gjës të këtë dënjo. Badi hava, ujtë anena, termitë anena, problemit anena, dhe do të bindë një sejtë dhe sejtë wahide, e cila do të kuptojnë aqe mirë, ma mirë të komeron sejtë se të njojë. Kejtë të zohën, do të lirejë bre u mëtën. Me këtë teknologjia, me këtë shkinë, me këtu, ma heso të koshmeron një sejtë dhe zotit, se sa me u marë me këtë punë, me cilat këna shkoj jetë dhe ne me të mrava. Pra, me këtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të regon, dhe thot, Jabir ibn Abdullahi e kom të gju pejgamberin se duke thënë La tazalu ta'ifatun min ummati tuqatilu 'ala al-haqqi zahirina ila yawm al-qiyamah. Nuk ka mundur një grup, dëgjoni. Nuk ka mundur një grup prej ummetit tim
duke luftuar rrugën e Allahut në hak, duke luftuar rrugën e Allahut në hak deri yawm al-qiyamah. Qala فينزل عيسى عليه السلام e ka më zbrit Isa alayhi salam e ka më gjithë atë grup muslimanëve tiku në përmale të luftu luini për tënve tiku ku me ditë kuzhinën ata është një grup që kanë me luftu fi sabilillah e kanë në shumë edhe musliman kanë në shumë kanë shohata deri kanë shndruar ata deri sa ka më zbrit edhe Isa alayhi salam ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam فيقول أميرهم تعالى صلي لنا do të thot emiri i atyne emiru udhëhesi që atyne që gjina në përmale në përkush atë një ku të internu ku të ardihun në qëfar emri ka qaka që shush të qojmë kam i thonë emiri tyne që emiri që atyne muslimanëve që kam e lur në hak eja Isa alisëm eja dhe falu me ne fala dina imam fejakuli la do të thot Isa alisëm jo mu falë po jo إن بعضكم على بعض أمراء تكريمة الله هذه الأمة jo se na me zveti jena të ndëruar, të respektuar dhe ai që është cektuar e mirë është kerimatullahi hadhihi al-umma është krenaria e këtij ummeti të jetë cektuar i mirë jone subhanallah Isa do të folë xhamat me atë xhamat dhe do të merr rrugën për të vorë, bejnillahi ta'ala, dhe do të hjekun problemin edhe të jautive, edhe të tyne, edhe të tyne, derisa Allah Jalla wa Ala do të bën kamil. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Neve për na jetë pra me folet